Hajde zyshe bëjmë loj kush shumë, a kupton? I kërë se do flej gjumë, që loje? Unë do të pres biletën ty, po unë me ti do ta presësh ti biletën. Po, kur vi pasaporta, kari. Pse kur vjen? Kam gjetë akoma një, duhet pys për këtë firmën. Kam harru Pa për i ka firmën. qifsha, rap se pasaporta del direkt e qifsha racën. Më duhet dikush për firmën, rot kari, këshu është e Anglisë. Që dhe me thonë, she is lovely. Është e mirë, thot. Ah, you are so beautiful, baby. I like your body back. Qa bylle pas ka kjo më kare. Qia, rëp. Po të pëlqej shumë nga që je pozitive, më je që je pilli mirë, sa ishe super pill në foto. I ka zhduko, ik. A qa bylle ka me nërë familje? Është alamet gocë, duket gocë e re. Bytha, të futesh në byth. Ha? E pa që ki vu këto foto, je kështu, kot pa lidh, ka bo screenshot, sa vari karë si je. Që kam bërë më? Që ki vu këtë foto profili si pjellë ropshe? A e kam bërë kështu pa dashje atë edhe futa. Ta fusëm drejtar, oh baby, come speak English? Po i ko fol vetë me gjithë to, se s'kam ne. I erdhi. Oh. Shas të lqon. Hello. A bytën Hi. të ja shef. Hi, where are you from? England. Okay, you speak with this, this is speak English. Hi. Hi. Qa bylle kam. Okay. Ah, okay. Kështu, këtë një keni ju femna, ta kupton, pse si ti e Can bukur. somebody translate? I don't understand. A kupton, këtë mirë e keni ju femna, se I për am shembull, quite shy. super pjella. Vesh vesh qa thut, kush është super pidha? Kjo që duhet Guys, I do not understand Albanian. I'm quite shy. Jealous, jealous baby. This girl, Jam Elisa, xheloz, jam shy. Hi, thot, jam baby, fire. is very jealous because I speak for you. You have nice body. Nuk më rot kari. Shqiptar, shqiptari je me. Okay, I think I'm gonna leave. I don't like to be up here. Too many people. Me ta hëng shapirën. Am turp. Somebody translate? Okay, I say you are a very good person. I hot up you. Okay, thank you. But I don't like to be on here. Too many people. Ata po shumë njerëz, Ato hajde. Jam ull si ato ordineras pa shtëpi, jam ull na për na për tartuar, na për përdura. Can somebody translate? I don't understand. You understand? Do you like Car Albania? Yes. I know you. Do you like coming Barcelona, staying for a weekend? No. Not after I seen your video. I kam parë videot e ty dhe thot, Cigarette? No, Yeah. I don't smoke. I don't smoke. I don't drink. No. A shqiptar, I have asthma, okay? But I don't smoke. I don't drink, no. vuaj nga asma, thot, nuk pije nuk A, asma. Kjo që ka plak, më. Yeah. Nuk është do se vogël është. How old are you? 24. Kolli si 70 vjeç, ta më rëp. How old are Nuk po you? ri dot, nuk po ri dot për zotin. 24. A zyshe? Mbaroi gjysha. Një natë mbarova sot. Jo. E hoqa e rëp qire. Që losë pjedhë rëp. Shqiptari ishte rëp qire. Nuk ishte shqiptar, jo. Pse e kuptove ti nga theksi? E Andrese. Po ta thënë gjithë shqiptarët ti e kuptove ti pjedhi ropshja. Po si dihet mbase për 24 Pa vjet e që ka ka lind në pjedh Angli. mos e ke shqiptarë ka 20-30 vjet në Angli, normal që din. Po pra, nëse ka lind këtu po. Nëse ka lind këtu, po ajo thotë dhe një, dy ma përktheni pak, ma përktheni pak. Pa e ka re kar, po femrat shqiptare janë digjenerume, janë djallëzume. E, se femrat e tjera janë shumë të mira. Hajde se na marrin kthesë të tjera, po ha. Ju jeni për t'ju qirë, o pjedha, e pe kolumbianën. Tak, tak, pa i thonë unë fut gishtat pjedh, i thash unë shvishi lakuriq. Jo, tha të fus gishtat në pjedh, okej, thash unë. Tak, rasi gishtat në pjedh. Shqiptarët, edhe i gjuhë gifte, po jo, po se bëj do të gjithë këtë dënim, privat bëjmë që dush, në privat shina, shkërdhena. Mori gifte 10, shumë ajo. 20, si ta dush, 3, 4, vetëm live jo, se live na shohin shqiptarët. Në privat, ta mutin, pishurrën, bë që dush. Do të thënë, gjithë atë e boni për gifte, ajo. Jo më është e drejt për drejt ajo, a kupton, a po për gifte pak rëndësi ka se kishte bë pa gifte ajo. Shpar, kur dola nga live, i kishte dalë prap të zhvesh ajo. Ja kishte po çunave. Apo jo çuna? Po. Ajo kishte po shpar kur doli nga unë, ajo kishte po prap në lakuriq. Ja, po thojnë. Po Lena ma lale, po jeni pidh ropë ju femra shqiptarë, ju bëni kësit mirë, ju jeni ju qi racën. Ju edhe vetë me rëp shpjetje femrën shqiptarë, thu jena për qi rëp. Ki thonë vetë dhe prap e thu. Jeni ju, a kupton? Se ju nuk ka shini ashtu të njashme se ku bëni. Se ju në privat shini, bëni lloj lloj gjona, shini aq kurva kur Po pse shini. tjera qa po bëjnë tjera? Oj, pidh rob, shini aq kurva kur shini, sa dhe vetë bëni habi thu qa kurve pas kem qenë. Se pas Tjera kem qa di. bëjnë tjera? Tas Kush bëni po kur rrit shini. shakash sot?